Në këtë video, të tërgoj sekretin se si të transformosh identitetin tëndë. Se si të transformosh karakterin dhe imazhin për veten në mënyrë që të ndryshoj realiteti jo të jashtëm. Në radhë parë duhet të kuptosh që karakteri yt, identiteti yt, nuk është ajo se çfarë je ti në të vërtet, por është thjesht një mendim dhe bindje që ti ke mbi veten tënde, dhe është plotësisht i ndryshueshëm. Prandaj, dëgjoje deri në fund të videos sepse do të tregoj se si ti ta bësh këtë gjë që të ndryshoj komplet jeta jote. E para që duhet bësh është të vëzhgosh imazhin, mendimet dhe bindjet që ti mban për veten tënde, në lidhje me botën, në lidhje me suksesin, në lidhje me paranë, në lidhje me marrëdhëniet njerëzore. Shikoje pak tani në këto momente se çfarë bindjesh dhe çfarë imazhi, çfarë mendimesh ke ti për veten tënde, sepse janë thjesht mendime, nuk është e vërteta absolute. Fillo të nxjerrin sipërfaqe, fillo të vëzhgoj, fillo dhe reflekto brenda vetes për këto bindje që ti mban, sepse janë pikërisht ato bindje, ato mendime dhe ai imazh që po të mban në të njëjtin realitet që ti e riciklon her pas here. E dyta është të jesh në gjendje të lëshosh këto bindje pasi ke identifikuar. Shumica njerëzve kanë frikë që të lëshojnë bindjet dhe imazhin që mbajnë për veten e tyre, sepse nuk e dinë se kush janë për te këtyre bindjeve dhe për te këtij imazhi. Pavarësisht se ai imazh mund të jetë një imazh i ulët për veten, ata përsëri refuzojnë ta lëshojnë, sepse kanë menduar për vite me radhë se gjithçka që janë është vetëm ai imazh. Më besoni, nëse nuk do kisha ndryshuar imazhin për veten time, nuk do isha këtu ku jam sot, duke folur dhe duke dhënë këto mësime. Prandaj duhet të jesh në gjendje të marrësh guximin ta lëshosh komplet imazhin e vjetër, bindjet që ti ke mbajtur për veten tënde, në mënyrë që të futesh në të panjohurën. Dhe pika e tretë, të futesh në të panjohurën. Të lejosh veten pra që të futesh në këtë panjohur dhe të besosh momentin prezent. Dakord? Të futesh pa planifikim për diçka, pa pritshmëri për diçka, por vetëm të veprosh ndryshe nga çfarë ke vepruar deri tani, dhe futemi tek pika 4, e cila është të veprosh gjëra ndryshe nga çka ke vepruar deri tani. Të bësh gjëra që ty të freksojnë, sepse kjo do të ndryshoj karakterin, kjo do të ndryshoj imazhin. Kur ti përballesh me ato gjëra që ke frikë, kur ti tejkalon ato frikat pasigurisë të tua, fjalët që njerëzit e tjerë do thonë, atëherë automatikisht ndryshon karakteri yt, rritet vetbesimi në vetvete dhe do ta shohësh shumë shpejt që edhe realiteti jot i jashtëm do të ndryshojë, sepse realiteti jot i jashtëm nuk është tjetër përveçse një pasqyrë e mendimeve dhe bindjeve që ti mban për veten tënde. Shkojmë tek pika tjetër. Krijo bindje të reja për veten tënde. Në momentin që i ke lëshuar të gjithë bindjet e vjetra, tani është koha që të krijosh bindje të reja për veten tënde. Nëse dëshiron që të shikosh më shumë sukses në jetën tënde, fillo dhe krijo bindje për veten tënde sikur ti je një njeri i suksesshëm. Dakor? Fillo fol në këtë mënyrë, fillo vepro në këtë mënyrë, jeto në këtë mënyrë. Fillo dhe ndjehu në këtë lloj mënyre. Dhe bëj këtë gjë vazhdimisht e vazhdimisht, sepse përsëritja është mënyra se si besimi formohet tek njeriu. Dakor? Përsërit e vazhdimisht e vazhdimisht në mënyrë shumë të vetëdijshme, pra duhet të ndryshoj komplet mënyra se si flet për veten, se si flet për jetën edhe për njerëzit e tjerë. Duhet të ndryshoj komplet mënyra se si ti vepron në jetën tënde, çfarë gjërash bën zakonisht, duhet dalësh nga ai program. Dhe gjithashtu duhet të ndryshoj edhe mënyra se si ti ndjehesh. Automatikisht kur bën veprime të tjera, kur ndryshon mendimet për veten, edhe fillon të ndjehesh më mirë. Dakor? Dhe në këtë mënyrë trupi dhe mendja jote kushtëzohet me një program të ri pozitiv dhe nuk ka opsion tjetër derisa të arrijë të rezultat në mënyrë shumë të natyrshme. Se në momentin kur trupi yt e merr programin, atëherë vepron në mënyrë automatike. Nuk është nevoja të mundohesh më, sepse ai e bën vetë, ashtu siç po bëj edhe unë këtë video. Dakord? Dhe fokusohu tek potenciali yt. Dakord? Mos u fokuso tek defektet të tua. Mbaje vëmendjen tek gjërat që ti je i aftë të bësh, që të krijosh në jetën tënde. Dakord? Mbaje aty dhe bëj ato gjëra pavarësisht se sa të friksojnë. Shembull është një nga gjërat që njerëzit kanë frikë, është të dalin përpara kamerës dhe të flasin. Dakord? Kjo është një veprim që është i nevojshëm nëse ti dëshiron që të bëhesh dikush, një influencer pra, të ndikosh njerëzit, dakord, edhe mund ta zhvillosh një biznes më tej në lidhje me këtë gjë. Dakor? Bëhet fjalë për marrëdhëniet për shembull, mundet të bësh veprime të reja që nuk i ke bërë më përpara, pra të dalësh, të njohësh njerëz të rinj, të marrësh guximin
të afrohesh me njerëzit të tjerë, etj. Pra e kuptoni idenë. Mbajni vëmendjen tek ato gjërat e mira që keni, dakor? Mbajni sa më shumë vëmendjen aty dhe aq më shumë cilësi pozitive do zhvilloni tek vetja juaj. Në këtë mënyrë kompletohet, pra plotësohet komplet identiteti juaj dhe gjithashtu është e rëndësishme që ti të shoqërohesh me njerëz të cilët kanë arritur suksese, me njerëz të cilët flasin mirë, të dëgjosh modele të mira apo modele pozitive në jetën tënde, jo se çfarë ke dëgjuar deri tani. Dhe gjithashtu kjo bëhet pjesë e identitetit tënd. Në momentin që ke plotësuar gjithë këto gjëra, atëherë prit për mrekullinë të ndodhi aty jashtë. Atëherë do të shikosh se sa shpejt do ndryshojë realiteti i jashtëm, se sa shumë gjëra do manifestosh që më përpara nuk i ke pasur fare në jetën tënde. Eja shikoje këtë video her pas here, nxjerrë mesazhet e duhura, kuptoje dhe praktikoje dhe do ta shohësh rezultatin.